Postripa Nder i Kombit u përzgjodh për mbylljen e fushatës elektorale në njësitë administrative të qarkut Shkodër nga kandidati i Partisë Demokratike Bardh Spahia. Pritja madhështore në këtë zonë është garanci për fitoren e 11 majit, që të rikthejmë Postripës, Shkodrës dhe mbarë Shqipërisë dinjitetin, tha në fjalën e tij Dr. Bardh Spahia. Ai falenderoi banorët e kësaj zone që kurrë nuk kanë braktisur idealet e tyre dhe prandaj të dielën masivisht duhet të kontribuojnë për të rrëzuar këtë qeveri të bërë palë me krimin e të zhytur në korrupsion. Sa bukur ka një ndërthurje brezash në Postribë në mbështetje të Partisë Demokratike. Çka është besimi më i mirë se Partia Demokratike jo vetëm i ka rrajët e forta, por ka edhe degë e filizë që nuk do ta lajnë kurrë të qëndrojnë nën thundër e një qeverise e një bande kriminale që sot padenjësisht uzurpon zyrat e shtetit shqiptar. Të shkojmë drejt kutive të votimit, t'i bindim që nuk ka mënyrë tjetër për të largu këtë bandë që ka uzurpu zyrat e shtetit, përveçse nëpërmjet votës lirë të njerëzve të lirë, të njerëzve që kanë vendos me i rikthy dinjitetin vetes, familjeve të tyne, vendit të tyne. Dhe do ta bajnë me votën masive për Partinë Demokratike dhe alternativën e saj me datën 11 maj. Jo thjesht sepse kemi bindje të djathta, jo thjesht sepse kemi rrënjë të djathta, sepse kemi historik të djathtë, por sepse jemi ato të duhurit për drejtu shtetin siç drejtohet, me pastërti, me ndershmëri, duke luftu korrupsionin dhe duke vu në qendër të shërbimit tonë qytetarin. Çdo qytetari të ndershëm të këtij vendi, t'i bajmë thirrje të na bashkohet edhe ne në rrugëtimin tonë të madh, në dallgën e madhe të qytetarëve të ndershëm që do të bajnë ndryshimin e madh që e pret çdo shqiptar me 11 maj, duke fillu nga Postriba, Shkodra dhe mbarë Shqipëria. Banorët e Postribës duke vlerësuar programin e Partisë Demokratike Aleanca për Shqipërinë Madhështore, premtuan mbështetjen e tyre që në 11 maj fitorja t'i përkasë opozitës.